Roma dashutë e shikues, në programin e sotëm do të flasim për dëmtuesit e mëdhenj të veshkave. Cilët janë këto dëmtues dhe çfarë mund të bëjmë për të mbrojtur prej tyre? Kemi të ftuar në studio profesor doktor Alketa Koroshin. Doktor, faleminderit që panuat ftesën tonë. Faleminderit ju që më pritët. Para se të fillojmë bisedën me doktorin, ju ftoj të ndiqni një insert të shkurtër. Veshkat janë një organ në formë fasulje që gjende në pjesën e sipërme të barkut, gjetur pas kavitetit abdominal, njëra në secilin krah të shtyllës kurrizore. Funksionet trepsore janë rregullimi i ujit në organizëm, nxjerrja e mbetjeve, balanca e mineraleve, prodhimi i hormoneve. Janë kyçe për sekretimin duke pastruar organizmin çdo ditë, pa pushim gjatë gjithë kohës. Por ndonjëherë veshkat nuk funksionojnë. Kjo mund të vijë për shkak të veprimeve tona, pra alkooli i tepërt apo përdorimi i drograve, ose nga sëmundjet e tjera si diabeti, hipertensioni, një infeksion bakterial pasoj një dëmtimi të rënd, apo dhe trashëgimia. Kur kemi mos funksionim, apo si shenjë ndryshe insuficiencë renale, në organizëm rritet sasia e mbetjeve të panevojshme, të cilat kthehen të rrezikshme nëse qëndrojnë për shumë gjatë në organizëm. Insuficienca renale akute përfshin një spektër të gjerë dëmtimesh të veshkave, jo vetëm ulje të filtrimit të tyre. Kjo është një paftësi e menjëhershme e veshkave për të mbajtur në nivel normal paraspeshën e ujit dhe elektroliteve në trup. Për ta diagnostikuar tek fëmijët, duhet matur kreatinina serike dhe të krahasohet me vlerat bazë sipas grup moshës. Për të nxjerrë mbetjet nga organizmi, dializa është procedura që ndihmon apo më mirë të themi, zëvendëson veshkat në detyrën e tyre. Gjatë kësaj procedure, pacienti të ulur i futet një shiring në ven për të kaluar gjakun e patrajtuar nga veshka në njësinë e dializës. Një pomp e shtyn gjakun nëpër tuba, duke siguruar që të mos humbas gjak nëpër en. Më pas, tubi kalon nëpër lëngun e dializuar, përbërë nga ujë, elektrolite dhe kripra. Ndërsa gjaku kalon nëpër kyp, krijohet një përqendrim i cili i mundëson mbetjeve të tepërta të dalin më vete, ndërsa përzierja me lëngun e dializës, që përmban elektrolite dhe kripra, të cilat rregullojnë mungesën e balancës në gjak, kthehet në trup, tani më gjak i filtruar dhe pastruar tërësisht. Por, duke qenë se dializa është një procedurë jo fort e rehatshme dhe kërkon shumë kohë, transplanti i veshkës është një zgjidhje. Gjithsesi, edhe pse kjo është një zgjidhje afatgjatë shumë e mirë, që nuk e shtrëngon pacientin në dietë apo jetesë normale, mbetet mjaft e shtrenjtë dhe më e vështirë gjetja një dhuruesi. Përveç kësaj, edhe nëse gjendet dhuruesi, mbetet rreziku që vetë organizmi ta refuzojë veshkën e re. Ndaj, zgjidhja më e mirë është ruajtja dhe mirëmbajtja e veshkave që në krye të herës. Jemi në studio me doktor Alketa Koroshi, me cilin do të flasim prapë për dëmtuesit e mëdhenj të veshkave. Doktor, në renditjen e gjithë dëmtuesve të veshkave, cili do të konsideronit si dëmtuesin më të madh prej tyre? Po, sikur se u tha dhe ke inserti tani që parë, është veshka është një organ shumë i rëndësishëm, por është edhe shumë delikat, shumë i brisht. Për arsye se mund të dëmtohet më njëherë nga faktorë të ndryshëm që e atakojnë atë, që e sulmojnë veshkën. Dhe këto dëmtues të mëdhenj kanë ndryshuar me kalimin e viteve, me kalimin e kohës. Nuk janë po ato që ishin përpara 100 vjetësh, të themi. Për arsye sepse sot për shembull njihet që një nga shkaktarët nga dëmtuesit, nga faktorët riskant më të mëdhenj të veshkave është diabeti. Për shembull, diabeti është një sëmundje shumë e shpeshtë në botë. Themi që sot në botë ka rreth 450 milion diabetik. Themi që për shembull nëse i bëjmë një krahasim me Shqipërinë, duke i bërë një korrelacion, i bie që në Shqipëri të ketë më shumë se 400 mijë vet që vujnë nga diabeti. Është një sëmundje shumë e shpeshtë, por është një sëmundje që ka dhe komplikacione të shumë të rrezikshme dhe shumë kërcënuese për jetën. Diabeti është një sëmundje që shkakton komplikacione qoftë nga zemra, infarktin e miokardit ose insuficiencën kardiake kongestive, qoftë nga syri, mund të shkaktoj vërbim, për arsye se jep një retinopati diabetike, një retinopati diabetike e cila dëmton syrin, retinën e syrit, qoftë edhe nga gjymtyrët e poshtme, dëmton arteriet e gjymtyrëve të poshtme, diabeti dhe jep
dëmtim të ushqimit me gjak dhe me oksigen të muskujve të këmbëve të poshme dhe përpasoj mund të shkaktohet një gangren e këmbëve dhe duke filluar që nga gishta dhe ajo progreson më lart gjithmonë derisa arrin në prerjen e këmbës. Shumë diabetik presin këmbët, sidomos ata që nuk kujdesen shumë për mjekimin e duhur të diabetit. Por duke hequr më njëan këto lloj komplikacionesh, një nga komplikacionet më të shpeshta dhe më të rrezikshme të diabetit është prekja e veshkave. Pra veshkat në të sëmurët diabetik preken në 20-25% të rasteve. Preken. Si dëmton diabeti veshkën? Se ndoshta teleshikuesit po pyesin ç'lidhje ka, po themi sëmundja sheqerit me veshkat. Cili është mekanizmi? Mekanizmi ndodhë trup? Është, diabeti është një sëmundje që prek vazat kryesisht, prekenet e gjakut, prekenet e gjakut kudo. Dhe veshka është një organ shumë i vaskularizuar. Është një organ që ka shumë e gjaku dhe ka një prurje të madhe të gjakut nga zemra. Të themi që rreth 20%, 20-25% e fluksit gjakut që del nga zemra çdo moment e debitit kardiak shkon menjëherë në veshka. Pra, është organi më shumë i ushqyer me gjak nga gjithë organet e tjera të trupit njeriut. Dhe përpasoj çdo dëmtim që ndodh në enët e gjakut, çdo dëmtim që ndodh në zemër, në enët e gjakut, në paretet e tyre reflektohet dhe reperkutohet më njëherë edhe në dëmtimin e funksionit të veshkës dhe në dëmtimin organik të saj. Pra, shkaktohet një sëmundje që quhet nefropatia diabetike, e cila ka një ecuri shumë të ngadalshme, progresive, po të pakthyeshme kur fillon ajo. Nefropatia diabetike është një sëmundje që në fillim nuk manifestohet me shenja të qarta klinike. Vetë diabeti është një sëmundje që nuk jep në fillimet e saj shumë shenja klinike dhe shumë diabetik, më shumë se gjysma diabetikëve nuk e din fare që janë të sëmurë me diabet. Nuk e din që janë me diabet, për arsye sepse nuk jep shenja klinike. Kur fillon të japi shenja klinike ka ecur, ka evoluar, ka avancuar diabeti në një stad relativisht të përparuar. Dhe në këtë mes, pas disa vjetësh nga sëmundja e diabetit, afërsisht pas 7-8 vjet pasi ka filluar diabeti, fillojnë të preken edhe veshkat. Dhe në sëmundjen diabetike veshkat preken fillimisht, domethënë në njësitë e tyre bazë funksionale që janë glomerulat. Glomerulat janë veshka vetë si ndërtim, është e përbërë nga në disa njësi funksionale bazë që janë nefronet. Çdo veshë ka rreth 1 milion e gjysmë nefrone. 1 milion dhe 1 milion e gjysmë. Çfarë shërben doktor nefron? Këto janë vendi ku del për të parë urina, pra ku formohet urina. Sepse veshka është një organ, thamë ne që u tha dhe në insert, që është një organ që ka funksionin e saj kryesor, funksionin ekskretor, dhe më thënë funksionin e nxjerrjes urinës. Dhe në përmjet këti funksioni të nxjerrjes urinës, veshka luan një rol decisiv në ruajtjen e homeostazisë së organizmit. Çdo thot? Do thot që veshka luan rol shumë të rëndësishëm në ruajtjen e ekulibrave të trupit njeriu, ekulibrave të brëndshëm të trupit njeriu. Njeriu ka trupin e tij të brëndshëm, ka disa parametra të caktuara, të cilat janë në nivele rigorozisht të caktuara, ndryshe nga ambienti i jashtëm që na rrethon. Për shembull, ne kemi tensionin arterial në nivele të caktuara, nivelin e sheqerit në nivele të caktuara, normalisht. Kemi nivelin e elektrolitëve të natriumit, të kaliumit, të kalciumit, të fosforit, e kemi në nivele të caktuara. Kemi nivelin e yndyrnave, po ashtu në parametra të caktuara. Të gjitha këto parametra të organizmit, të trupit të brëndshëm, ruhen në nivele rigorozisht të caktuara në saj të punës veshkave kryesisht. Pse? Sepse veshka në saj të funksionit të saj ekskretor nxjerr më pak ose më shumë ato elektrolitë të zëm, të cilët nuk i duhen trupit, ose i ruan ato elektrolitë që i duhen trupit në një moment të caktuar. Ose të marrim edhe për shembull edhe tek urina. Për shembull, një njeri normal gjatë 24 orëve urinon rreth 1 litër deri 1 litër e gjysë urinë. Njeri normal, që nuk ka në një sëmundje tjetër. Por, në qoftë se ne vendodhemi në një ambient të nxehtë, të zëm në Sahara të Afrikës, ku është shumë vapë dhe kur trupi evaporon shumë djersë, dhe ka nevojë të mbajë lëngjet,
atëre paksohet sasia urinës në mënyrë reflektore. Dhe njëri urinon jo më shumë se 500 cc urinë 24 orë. Do të thotë paksohet shumë. Kurse në qoftë se supozojmë që neve jemi në një dark, për shumë të ftuar diku, dhe e kemi tepruar çik me pijet, edhe kemi pirë shumë shishe birë. Në këtë rast, në qoftë se ti pi 7, 8, 10 shishe birë, atëre ti do rish gjithë natën duke urinuar. Pse? Sepse veshka e shton sasinë e urinës, sepse ajo e ndjen që ka marë organizmi një sasi të madhe lëngjesh dhe këto kërkon t'i eliminojmë. Kjo përsa e përket ekuilibrit të ujit, po kështu ndodh me të gjitha ekuilibrit. Po kështu një rol të madh luan veshka në ruajtjen e ekuilibrit acido-bazik. Trupi njeriut në gjakun e tij ka një pH të caktuar. pH-i përcakton gjendjen e acidozës ose të alkalozës në gjakun e njeriut. Dhe pH-i normal në trupin e njeriut është 7 deri në 7.4. Kaq është normal. Por në qoftë se ky pH ndryshon, domethënë në qoftë se kemi për arsye të sëmundjeve të ndryshme, që prekin organe të ndryshme të trupit, ndryshon në drejtim të acidozës, që do të thotë janë shtuar shumë përqendrimet e joneve të hidrogenit në gjak, atëherë çfarë ndodh? Kemi një gjendje acidoze dhe veshka mobilizohet për të nxjerrë këto jone të tepërta të hidrogenit. I nxjerr me anë të urinës. Dhe në këtë mënyrë veshka kontribon në mënyrë aktive për të ruajtur ambientin e brendshëm të organizmit. Atë që ne me një fjalë gjithë këto funksione kaq të rëndësishme që sapo shpjeguat në pacientin diabetik, çfarë ndodh? Do të thotë që veshka nuk i kryen ashtu siç duhet? Po, tek është e vërtet, tek smuri diabetik patologjia fillon dal nga dal. Ajo që ndodh në cëmurin diabetik, gjëja më e rëndësishme që ndodh është që për shkak të diabetit, arteria e vogël, që quhet arteriola aferente, që ushqen këto glomerulat, që janë njësi a bazë funksionuese e veshkës, këto zgjerohen. Si pasojë e glicemisë lartë, si pasojë e sheqerit lartë në gjak, këto zgjerohen. Dhe prurja e gjakut në glomerulat është më e madhe se normalisht. Po duke qenë që ka një prurje më të madhe të gjakut, rritet presioni në këto kapilarët glomerular. Po duke qenë që rritet presioni në kapilarët glomerular, shtohet filtrimi në nivelin e membranës filtruse të këtyre glomerulave. Shtohet filtrimi urinës primare, themi ne. Dhe duke qenë që shtohet filtrimi urinës primare, kemi një hiperfiltracion jo normal. Dhe kjo është zanafila e një skleroze në fillim të vogël dhe fokale, dhe segmentare, pastaj skleroza fillon. Çfarë do më sjell ky hiper, po themi, pra një filtrim më i madh se normalja? Kjo pikërisht këtë sjell që në një të ardhme do kemi sklerozën glomerulare. Do të thënë glomerulat, të cilat fillojnë e dalin jashtë loje një nga një të gjitha me radhë dhe bie funksioni renal. Kanë ndryshime anatomike, kanë ndryshime anatomike, strukturore dhe funksionale. Po për vetë pacientin trupin çfarë do ka humbet lëngje më tepër, humbet minerale, kush po themi ta bëjmë sa më të thjesht për teleshikuesit. Po sepse fillon çfarë indikon pacientit diabetik në të rast ky keq funksionimi i veshkës. E para punës prishet permeabiliteti ose përshkueshmëria normale e membranës filtruese dhe fillojnë të dalin proteinat. Në fillim këto proteina, normalisht trupi i ka një sasi proteinash, por nuk i nxjerr këto me urinë. Këto proteina që fillojnë të dalin me urinë për shkak të prishjes së përshkueshmërisë së membranës filtruese, këto janë në fillim janë shumë të vogla, në stadin e asaj që quajmë ne mikroalbuminuri. Por kjo prishje fillon dhe smadhohet progresivisht dhe pastaj dalim në stadin e makroalbuminurisë. Do me thënë, sasia e proteinave në 24 orë kalon mbi 300 mg në 24 orë, në urinë 24 orë. Po humbja e proteinave në urinë është shumë dëmshme për trupin e njeriut, se njeriu me zi merë proteinat, po t'i humbasit gjitha në urinë është shumë dëmshme dhe është me pasoja. Pastaj, fillon nga që shtohet dhe skleroza glomerulare, fillon edhe mos nxjerrja e produkteve toksike, sidomos produkteve të katabolizmit të proteinave. Themi ne, për shembull, veshka nëpërmjet urinës normalisht nxjerr një sasi të konsiderueshme dhe është i vetmi organ që nxjerr produktet e katabolizmit të proteinave, që janë urea, kreatinina, acidi urik, këto dalin me anë të veshkave. Në qoftë se veshka nuk punon mirë dhe këto glomerulat renale, do më thënë njësit bazë funksionuese të veshkës, nuk funksionojnë,
në një masë më të vogël ose më të madhe, këto ngjelen në gjak. Dhe kemi një retencion, retencion të produkteve katabolim, toksinave uremike. Të më dyqojmë si helme që mbetën në tokë. Janë helmet, po. Pra veshka, nuk i nxjerr, veshka kur fillon e smuret, nuk i nxjerr dot këto helmet e trupit. Dhe për pasë... Fillon të shfaqen, doktor thot në fillim diabetiku nuk është që shfaq shenja kur ja, ka dëme të veshkës. Këto që sa po thot ju, fillon të shfaqen me shenja dhe simptoma? Po, fillon insuficiencë renale. Edhe insuficiencë renale është në fillimet e saj, është e pa detektueshme nga ana e pacientit. Insuficiencë renale, doktor, çfarë është? Insuficiencë renale është pamjaftueshmëria funksionale e veshkave. Kjo është insuficiencë renale. Dhe insuficiencë renale në fillimet e veta, atëherë nuk i jep shenja. Jo vetëm në sëmundjen e diabetit, por në gjitha shkaqjet e tjera të sëmundjeve të veshkave, insuficiencë renale nuk i jep shenja në fillimet e veta. Është asimptomatike, themi ne. Nuk ka simptoma. Dhe të themi, dhe nga studimet që janë bërë, jo këtu këne, po dhe në Evropë dhe në Amerikë, gati 90% e pacientëve në stadet e tyre të fillimit të insuficiencës renale nuk e din fare që janë me veshka. Sepse një problem është që këta dhe nuk vend të ekzaminohen. Një njeri normalisht duhet shkoj një herë në vit që të ekzaminohet, të bëj analizën e urinës, analizën e keratininës, të azotemis, të glicemis, të yndyra, të cilat përcaktojnë si të gjendjen e ambientit të brendshëm të trupit njeriut, edhe nivelet normale që duhet ketë ose jo. Njerëzit nuk vend. Atë ne kanë mundur dhe përmes check-up-it ta bënte falas, është e thën kështu popullorisht është gjuna që mos shkojnë ta shfrytëzojnë ata... të bëjnë një kontroll. Kjo është e vërtet, për ata që kanë mundësi të bëjnë check-up-in. Ka dhe tjerë që nuk kanë mundësi ta bëjnë check-up-in. Kjo po njeriu duhet të shkojë që... edhe në bashkë moshës. Po kjo është e vërtet, por që njeriu duhet të shkojë rregullisht pavarësisht nga fakti që ka të drejtë hyrë në check-up apo jo, duhet shkoj të bëj rregullisht ekzaminimet në mënyrë që të përcaktojë ambient. Dhe se në këtë mënyrë detekton qoftë diabetin, zbulon që është diabetik që në stadet e hershme, qoftë edhe sëmundjen, fillimin e sëmundjes së veshkave. Sepse ne na vijnë shumë herë pacientë të cilët janë diabetik, të cilët nuk e dinë që janë me diabet, po vinë direkt dhe sa u diagnostikohet diabeti, ata fillojnë të bëjnë ekzaminimet e tjera në përgjithësi dhe shef dhe mjeku shef dhe konstaton që ka edhe kreatininën e rritur. Që kreatinina është një parametër i rëndësishëm, sikurse do ta themi ndoshta edhe më poshtë, që është parametër i rëndësishëm që përcakton funksionin e veshkave. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që edhe pacienti thotë, sa më filloi diabeti, më filluan dhe veshkat për një. Gjë që nuk është e vërtetë. Veshkat kur preken nga diabeti, nuk preken me njerë sa fillon diabeti, po duhet kalojnë të pak në 7-8 vjetë që të filloj veshka t'japi shenjat e para të prekje si diabeti. Kjo të regon që a ishë pacienti vjetër diabetik, po nuk e ka ditë që është me diabet, nuk e ka ditur që është me diabet. Në këtë mënyrë, është janë ekzaminimet ato që përcaktojnë më mirë që pacienti është diabetik apo jo dhe ky diabetik ka prekur veshkat apo jo. Kjo është e rëndësishme. Në këtë mënyrë i jep mundësi mjekut edhe pacientit bashkë që të bashkëveprojnë, të konsultohen dhe të përcaktojnë strategjinë e mjekimit për këto sëmundje, të cilat janë sëmundje me natyrë kronike. Diabeti është një sëmundje që nuk zhduket kurrë. Nuk ka diabetik që shërohet, nëse ai nuk mban dietën, regjimin e jetës, edhe të ngrënit e në mënyrë të moderuar të sheqernave të tjera dhe nëse ai nuk merr ilaçet e duhura për mjekimin e diabetit. Këto do të vazhdojnë gjithë jetën. Dhe për ata tale shikues, ndoshta, si që thatë ju, shumë për tyre nuk janë të kujdesshëm, nuk i kanë kushtuar rëndësi, të bëjnë analizat si që duhet e tjerë. Nga ana tjetër, diku që sa po fillojnë të shfaqen këto shenja dhe simptoma, ne i thoni pak që të orientojmë tale shikues, cilat janë këto shenja dhe simptoma? Shenjat e simptomat e pacientit që fillon të shfaqë dëmtim të funksionit të veshkave, janë shenjat në fillim thamë që janë asimptomatik, por dalë nga dalë fillojnë shfaqen shenjat dhe këto rriten sa më shumë që avancon sëmundja e veshkave, aq më shumë shfaqen shenjat e simptomat e pacientit. Dhe pacientit në stadet e vetat përparuara fillon të ketë anemi, hipertension arterial, tension të lartë të gjakut, fillon të ketë shërgullime të yndyrnave, fillon të ketë shërgullime të ekuilibrit acidobazi, fillon të ketë acidoz, fillon të ullet pH i gjakut, pacienti ka... Po këto si kupton vetë pacienti, do pa bërë analizat, ka në ishtë... Pacienti dietik putur, i lodur, ka marje fryme, fillon të ketë probleme nga zemra. Veshka dhe zemrat janë shumë të lidhura me distyre për arsye, sepse kanë një
të themi ka një bashkëbisedim, një cross-talk, thonë amerikanët, një bashkëbisedim midis veshkave dhe zemrës. Sikurse veshka ka bashkëbisedon në organizëm edhe me organet tjera, me kockat, me trurin, me zorët, me sistemi nervor. Veshka bashkëbisedon dhe merë sinjale se si shkon puna në këto organe, dhe veshka e modifikon aktivitetin e saj në bazë të nevojave dhe në bazë të kërkesave që kanë dhe organet e tjera të trupit njeriu. Dhe në stadet e avancuara, njeriu është fillon të ketë të vjella, nuk duron, do fillon të bie nga pesha, është anemik, fillon të dalin në trup njolla, njolla të cilat janë pasoj e suficiencë, ka shfaqje hemoragjike, fillon të ketë diateza hemoragjike, edhe gjendja e tij është sot ka marrje fryme, ai merr frymë në një mënyrë jo normale. Neve në mjekësi themi ka një frymarrje të tipit kusmaulit, frymarrje shpesht edhe me vështirësi. Kjo ndodh për arsye sepse ai përpiqet një pjesë të joneve acide të nxjerrin nëpërmjet CO2-shit, nëpërmjet dioksidit karbonit edhe mahat të frymarrjes. Dhe pacienti ka një marrje fryme të shpesht. Kjo është pasojë e sëmundjes avancuar të veshkave. Sa doktor më parë që është një dekurs që do të vazhdojë dhe nuk ka më ndërprerje. Çfarë mund të bëjmë në këto faza kur gjendja është agravuar? Ka ndonjë zgjidhje? Ka zgjidhje. Që në fazat e hershme do të marrim mjeku përpiqet, sikur sëmundja e veshkave është progresive edhe kjo, sikur se diabeti. Është progresive, domethënë, nëse kreatinina, që thamë ne që është parametri kryesor që përcakton funksionin e veshkave, ka filluar të rritet, normalisht kreatinina duhet të jetë 1.2, 1.3 mg për 100. Nëse kreatinina rritet mbi këto nivele, atëherë progresioni i rritjes së kreatininës është i pandalshëm. Por mjeku nuk dorëzohet dhe mjekësia nuk dorëzohet përpara këtij fakti që është e pandalshme progresioni i smundjes. Por mjeku përpiqet me çdo mënyrë të avonojë sa më shumë progresionin e smundjes. Dhe këtë arrin duke e bërë të mundur që pacienti të jetojë në kushte komode, pa shumë shenja klinike, pa të jetë i aftë për të bërë nevojat e tij personale dhe të familjes tij, domethënë për vite të tëra, nëse ai mjekohet mirë siç duhet. Nëse ai mban, domethënë i merr ilaçet në mënyrën e dur, në kohën e dur dhe në kombinimin e dur. Nëse ai ndjek një stil jetese, do më thënë mënyrën e tjetuarit, në që se ha ato ushqime që janë, që i lejohen ati të haj, dhe të tjera të cilat janë, gjithmonë ndikojnë në funksion të vonesës së progresionit të sëmundjeve të veshkave. Kjo është shumë e rëndësishme. Doktor, më parë bëtë lidhjen e zemrës me veshkat. Po hipertensioni, si ndikon? Atëre, në qovë se të thamë neve që një nga ofendusit, një nga sulmusit më të mëdhejt veshkave, një nga faktorët e riskut më të mëdhejt veshkave ishte diabeti, në vëndin e dytë vjen hipertensioni arterial. Dhe më thënë, zakonisht në sëmundjet kronike të veshkave, për shumë, diabeti zë 20% të nefropative në përgjithësi të insuficiencës renale. Kurse hipertensioni zë 20-25%. Do me thënë, hipertensioni zë vëndin e dytë dhe është shkak i rëndësishëm i sëmundjes kronike të veshkave. Pse? Sepse veshka është shumë e ndjeshme nda hipertensioni. Sepse, si kur se thamë, veshka është shumë e vaskularizuar, shumë e pajisur me enë gjaku. Dhe gjdo rritje tensioni me një reperkutohet, reflektohet edhe një në anomalin e funksionit të veshkave. Tani, duhet me thënë një gjë tjetër të rëndësishme që veshka dhe hipertensioni kanë një marrëdhënie të ndërsjellët. Do me thënë, kanë marrëdhënie të ndërsjellët. Hipertensioni arterial ndikon për të smurur veshkat dhe jep një patologi që quhet nefropatia hipertensive, por nga ana tjetër edhe veshkat mund të ndikojnë në keqësimin e hipertensionit arterial. Veshkat ndikojnë. Pse? Sepse veshkat, si kur se thamë në fillim, nuk janë vetëm organe ekskretore, do me thënë nuk janë vetëm për të nxjerë helmet e trupit me anë të urinës. Veshkat janë organe të cilat janë dhe organe endokrine. Veshkat janë organe të rëndësishme endokrine. A ndëshën hormone në trup? Gjdo të thotë, po. Do të thotë që veshkat janë organe që prodhojnë hormone. Si kurse janë tiroidja, organet gjëndrat mirëveshkore, hipofiz, atje, edhe veshka është një organe i rëndësishme endokrin. Pse është organe i rëndësishme? Në veshk e ka zanafilën një sistem shumë i rëndësishëm në organizëm, i cili përcakton funksionin e enëve të gjakut,
rrymat e gjakut, funksionin e zemrës, që është sistemi renin-angiotensin-aldosteron. Ky sistem, sistemi renina e ka zanafillin në veshka. Në veshka prodhohet për herë të parë renina. Dhe çdo anomali ose çdo mos funksionimi mirë i veshkave bën që të rritet funksion, rritet sasia e reninës. Kjo renina fillon ky zinxhiri i këtij sistemi më njëherë të prishet në mënyrë konsekutive. Domethënë, renina shkakton rritjen e angiotensinës 1, angiotensina 1 shndrohet në angiotensin 2, angiotensina 2 është një hormon shumë i fuqishëm, është ndoshta hormoni më i fuqishëm vazokonstriktor, themi ne, në organizmin e njeriut. Pa që të kurren të gjakut. I shtrëngon e gjakut. Pa duke të kurur, rritet e tensionin gjak. Pra, veshka ndikon në rritjen e tensionit. Veshka e sëmurë ndikon në rritjen e tensionit. Dhe kemi veshka ndikon që të përkisohet sëmundja e tensionit. Sa më shumë keqësohet smundja e tensionit, dhe më shumë keqësohet edhe funksioni veshkave. Pra, doktor, që në ka një cirkulus vicios, pra, po themi hipertensioni ndikon dëmtoka veshkën, dhe në anë tjetër veshka shkaktoka hipertension. Është eksakt, është kjo eksakt. Ka shumë lidhje veshka me hipertension. Prandaj themi ne, ne mjekët e veshkave, themi që hipertensioni arterial kurohet mirë nga mjekët e veshkave. Sepse ka qenë gjithmonë ideja që kardiologu e mjekon hipertensionin arterial. Për nuk është dhe aq shumë e vërtet. Kardiologu natyrisht e mjekon, sepse hipertensioni, që është një sëmundje shumë e shpesht sot, mjafton që të themi që është sëmundja më e shpesht në botë që ekziston. Në gjithë botën ka 1,5 miliardë njerëz që vuajnë nga hipertensioni arterial. I bie që në Shqipëri, po të bësh një krahasim, kështu një korelim, i bie që në Shqipëri të ketë gati 400-500 mijë njerëz që vuajnë nga hipertensioni arterial. Janë shumë njerëz që vuajnë nga hipertensioni arterial. Dhe hipertensioni është një sëmundje që varet nga dy ose shkaktohet nga dy shkaqe madhore, ose nga rritja e debitit kardiak, domethënë zemra hedh në njësinë e kohës më shumë gjak me forcë në periferi dhe rrit tensionin e enëve të gjakut, ose nga rritja e rezistencave periferike. Pra rritja rezistencave periferike është shumë e rëndësishme. Do më thënë, ngushtohen enët e gjakut. Pse ngushtohen? Sepse hynë në fuqi këto substancat vazokonstriktore. Do më thënë, si që është sistemi renin-angiotensin që lot një rol kryesor në ngushtimin enëve të gjakut në pacientët që vuajnë nga hipertensioni arterial. Prandaj, ka një loj edhe në enët e gjakut. Enët e gjakut ka një elasticitet në gjithë trupin e njeriut, edhe në veshkat, ka një elasticitet të caktuar. Ato ngushtohen dhe zgjerohen si pas nevojës. Ato zgjerohen dhe ngushtohen. Në që se një sektor i caktuar i trupit, për shumë një gjymëtyr, ka nevoj për më shumë gjak, op zgjerohen e në të gjakut. Ka një ekuilibër midis forcave vazodilatatore dhe faktorve vazokonstriktor, midis faktorve që zgjerohen e në të gjakut dhe faktorve që ngushtohen e në të gjakut. Janë ekuilibër. Në që se kjo ekuilibër prishet, dhe rriten faktorët vazokonstriktor, si kurse është për shumë sistemi renin-angiotensin që prodhohet nga veshka, atëre rriten sinori atila, se rriten rezistencat periferike, dhe kjo ngushtimi enëve të gjakut shpije në hipertension arterial. Kjo është një sëmundje mjaft e rrezikshme, përveç komplikacioneve të tjera, ne e dim që hipertension arterial jep komplikacione në zemër, jep hipertrofit ventrikulit të majtë, jep insuficiencë kardiake kongestive, mund të japi bëhet sebeb për të ndodhur infarkt miokardit, jep insulte cerebrale, hemoragji cerebrale etj, po jep edhe dëmtim të veshkave. Dhe ndos dëmtimi është serioz, doktor, në fazat po themi të avancuara. Pa, fillon insuficiencë renale, fillojnë të dalin nefronet edhe këtu jashtë loje. Pjesë-pjesë, pak nga pak edhe shumë, dhe fillon insuficiencë renale me të gjitha ato shenjat që përmendëm ne, sikur se thamë dhe në nefropatin diabetike. Dhe fillon të rritet, pra dy ishin shkaqet kryesore, ishte diabeti edhe hipertensioni arterial. Po infekcionet, doktor? Në vendin e tretë zënë infekcionet. Infekcionet urinare? Infekcionet e veshkave. Infekcionet e veshkave, po që lidhën me infekcionet urinare, na e shpjegoni pak. Është e lidhur me sistemin urinar, sepse nga veshka del urina, kalon në ureteret, në kanalet që të cilët lidhin veshkën me fshikzën e ujit, dhe nga fshikza e ujit, nëpërmjet uretrës, kanali jashtëm del jashtë urina. Në qoftë se ndodh një infeksion në rrugët urinare, për shkak të një cistit,
themin e cistit, është infekcioni i vezikës urinare, i fshikës urinit. Gjë që është shumë i shpesh, sidomos te gratë. Sidomos te gratë e moshës së mesme, ka shumë herë infekcione urinare, të cilat nuk mjekohen mirë, pastaj ato marrin karakter kronik, pastaj kur këto... Pse më shumë të gratë, doktor, mos ka të bëjë anatomia... Pa tjetër, po. Pra rruga, po themi... Sigur, dërtimi anatomik i grave është i tilë që favorizon infekcionet urinare. Është më kollaj për mikrobet që të infektojnë... Sigurisht, për arsye sepse rruga e hyrjes infekcionit në sistemin renal, në sistemin e veshkave, nuk është rrugë që vjen nga sipër poshtë, po vjen nga poshtë sipër. Pra nuk vjen as me anë të gjakut që të vi nga në i vënd tjetër, po vjen nga poshtë sipër. Dhe femra duke qenë që ka në uretër më të shkurtër, më të gjërë e kështu, e janë shumë të predispozuare që të smurë nga infekcionet urinare. Por... Doktor, do më duhet të shkëpusim pak bisedën së bashku, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, do të rikthehemi të flasim vetëm pas pak për këto tema mjaft me interes. Okay, të ashtu të shikuas, në ndiqni vetëm pas pak.